bashku. Jemi së bashku në lojën tuaj të preferuar, do t'luajmë të gjithë, edhe në studio, edhe në shtëpi, kudo ku jeni, sepse loja titullohet Të Panjohurit. Det identitetet e reja na presin sot dhe një konkurrent i cili quhet Arsiel Mardaja. Arsiel, mirë se na erdhe. Mirë se gjeta, shumë faleminderit. Jam shumë kënaqësi që jam këtu dhe do mundohem të jap maksimumin, ta shijoj me juve, me publikun dhe me ato që na ndjekin. Mrekulli. Arsiel është 27 vjeç, është inxhinier mjedisi, pjesë administratës. Aktualisht bënde masterin e dytë, apo jo? Po, masterin e dytë. Ka eksperienca në reklama, në filma me metrazhe shkurtër. Po, në role modeste. Organizata mjedisore, ka pasion filmin, volejbolin, tjetër, çfarë ka? Arrum kryesorin që unë edhe po merrem, gjuha angleze, që e kam shumë pasion ta jap, edhe të ndihmoj të gjithë ata që kanë nevojë dhe t'jap maksimumin tim të ata. Mrekulli. Atëre, Arsiel, besoj ti e kureshtar të tim identitetet. Çfarë kemi sot në studio? Në studio në ka ardhur dikush që ka një yll në univers. Kemi një polic apo police bashkjake. Dikush që ka marrë pjesë në festivalin folklorik në Itali. Kemi një zdruktar ose zdruktare. Një rikonstruktor apo rikonstruktore vilash. Dikë që udhëton me motor. Dikush ka qënë të koncerti 50 Cent. Dhe kemi një fotografe, po një fotografe. Oke. Ti ftoj të Panjohurit të kthehen nga ne? Pa diskutim. Urdhëroni t'ju shohim, ju lutem. Ja ku janë të gjithë, dhe mes të Panjohurve ka dhe një të njohur. Kush është? Tashi është e pamundur mos njohësh jo thjesht një person që është VIP, që e meriton këtë titull 100%, por unë përpara shoh një nga ndjenja më të mëdha që më kam pas dhe i vogël dhe kam akoma, një nga pavajsimet më të mëdha që neve kemi pasur në arenën europiane, në po flas për Eurovisionin, me këngën më të bukur, zemrën e Lampeng, edhe kush bukur mund ta interpretonte më mirë me akrepat e orës që kalojnë dhe me atë ndjenjë më mirë se sa vetë Volta Boka. Ja ku e gjeta dhe bashk prezantuesin e këngës magjike 2024. Olta. E mrekulluar. Da çuditi me këtë prezantim. Kisha pretenduar të rria serioze, po nuk munda do. Vërtet këngën tuaj e kam vite që e kam telefon dhe gjoj akoma deri më sot. Faleminderit shumë. Falësimi më i madh që mund të marr në një skenë televizive. Faleminderit. Olta, mirë se na erdhe. Çfarë kënaqësi të jemi bashk. Gjithashtu shumë e madhe për mua. Edhe na kishe munguar. Shumë. Edhe mua ju. Sepse ne nuk durojmë do të kalojmë vite. Muaj maksimumi, po jo vite. Okej. Ashtu si dhe Olta dhe të Panjohurit tanë kanë para në përduar, duke filluar nga 200, 300, 500, 700, 800, 1000, 2500 dhe 4000 euro. Mes tyre ka dhe ty të papritura, që shpresojmë që ti te i kalojmë ato të papritura, që të mos në shkojnë në zero, që farë parashke grumbulluar deri në momentin, dhe janë dhe dy takime nga afër, ka edhe tre ndima me nga tre të dhënat, ku një prej tyre lidhet me identitetin e të Panjohurve tanë. Në fund fare do të kemi dhe një të afërm apo të afërm e misterioze dhe në rastin konkret kush është? Përshëndetje! Si të duke? Është, shoh vetëm përpara meje, është një sfidë vërtet. Dhe bezi presa filloj. Okej, atëherë filloj me njerë. Vjeni Panjohuri me numrin 1! Mirë se vjen. Atëre, ndjekim prezentimin tuaj. Jam Prenç Qosja, vi nga shpati Gjinër Elbasanit, jam 63 vjeç. Prengu. Pren me identitetin që do t'a gjesh ti dhe është 63 vjeç. Okej. Cili është identiteti i zotit Pren?
pita më thot mund tjetë zotëria rekonstruktor vilash. Rekonstruktor vilash? Po. Se? Por polis bashkja, nuk marrë me mëndja. Zdruk tharë, nuk mendoj se. Po fotograf, thjesht intuita, në basë jam dhe gabim, po mendoj se është zotëria merret me vilash, rekonstruktor vilash. Okej. Okay. Nuk do shfrytëzosh në një gandimat, por do shkosh me intuit. Nuk do të mirë argjosh tani. Këtë herë do filloj me intuit. E konfirmon? Po. Okej. Hajde. €200. I dashur pren, jeti rekonstruktori vilave? Vjen keq, por jo. €200 janë. 200 euro janë. 200. Rikuperohen shpejt. Rikuperohen shumë shpejt, dhe ftojnë të panjorin me numrin 2. Mirë se na erdhe, mirë se na erdhe. Kemi një prezantim për të dëgjuar. Unë quhem Alfred Meta, vjeç 48, vim nga Tirana. Alfred Meta. 48 vjeç nga Tirana. Të sugjeroj të mbash mend vitet. Se janë shumë të rëndësishme për të afërmen misterioze. 48 vjeç Alfredi i buzëqeshur me sytë që i shkëlqejnë. Fotograf. Mendon që është fotograf. Po. Sepse po e lidhe me moshën. Fotograf. E konfirmon? Okej, pa e si prapë intuit e këtë herë. Edhe këtë herë me intuit. E konfirmoj. E konfirmon. Fotograf. 1.000 euro këtë herë. Për Alfredin. Alfred, për 1.000 euro, jeni ju fotografim? Vjen keq, ja. U bonë, sa u bonë, 1.2. Po, 1.200. Okay. Po ja i ke atje parat, i shikon. Okay. Ikën 1.200 dhe ke të gjithë parat e tjera të kanë mbetur atje. Alfredi shkon në vendin e ti dhe vjen ëmbëlsira, Olta! Sa mal kamun. Atëre, vjeç e dim që është 20. Sa mirë do ishte. Në fakt isha menduar të thoja që si jam më 16 siç kam qenë në Eurovision, po jam 31 tani më. Jam Tironca. Edhe quhem Olta Boka. Okay. Olta, identiteti Oltës. Police bashkiake. Ska shans. Ska shans. Zdruktare? Jo, s'ka lidhe fa. Jo. Rekonstruktore vilash? Jam vetë pjesa festivali folklorik. Një variant. Një variant, por mendoj se ka diçka këtu, që ka një yll, edhe jam i dis ka një yll dhe festivali. Dhe ikim atë ka një yll në univers. Një yll në univers. Një yll në univers me emrin Olta. Jo, prap jam, mund ta ndroj, jam. Pa diskutim, pa vënë dorën atje mund të ndrosh të gjitha. Do bëj një zgjedhje mbase që nuk duket sikur është e vërtetë, po prap mund të ecim atë udhëton me motor. Udhëton me motor. Po mund të jetë diçka që thjesht një pason se gjithë mund të, për te profesionit gjithë mund të bëjmë diçka tjetër për shumë, në kuptoni që nuk lidhe direkt me profesionit. Pa. Atëherë? U thonë me motor.
E konfirmon? Konfirmoj. Dhe si e ka këtë tërën e këshu? Shumë enigma. Okej. Goli, ishte kapë mjerëshe? Da. E kush është alternativa sakt? Urdhra. Kjo alternativa sakt? Në fund do të marim vesh. E kuptoj. Do të në e thotë Olta. Atëherë, ta pyesim Olten? Pyesim. Olta! Për 4.000 euro, do të ndezësh atë motor edhe t'i japësh? Më vjen keq, po s'di t'i japë motorit. Aq delikate sa është Olta. Si, madje, a identitet do na tregoj që vërtet e ndez motorin, unë do hypi mbrapa dhe do më marri, do më çoj me vete në shtëpi. Faleminderit Olta, kthehet Olta në vendin e saj dhe vjen e panjora me numrin 4. Mirë se vjen. Të lutem prezentohu. Lerina Pashaj, 40 vjeç, 4 vite jetoj në Tiranë. Lerina, 40 vjeç, mos haro moshat. Po. Atëherë, kam një pyetje për ty. Po. Ke 5 ndihma. Okej. Okay. 2 takime nga afër dhe 3 me 3 të dhënat. Të kanë mbetur dhe 5 konkurrent. Kështu që nuk e di. Preferoj të marr këtë opsionin e dytë që thatë që të marr të dhënat. Një ndihmë me 3 të dhënat. Po, një ndihmë me 3 të dhënat. Urdhëroni të dhënat tuaja. Kam 2 fëmijë të mrekullueshëm. Më pëlqejnë udhëtimet në det dhe është dhurata më e bukur që kam patur në jetë. Dhurata më e bukur që ka patur në jetë. Dhurata më e bukur. Cila mund tjetë dhurata më e bukur? Jam me disë dy opsioneve. Po. E para është ka një jullë në univers. Po, që është dhe... super dhurat. Super dhurat është. Dhe festivalin folklorik Itali. Që ka marrë pjesë, apo që ka qënë? Si ka marrë pjesë. Ka marrë pjesë. Ah, okay. Pra kush ka qënë, ka marrë pjesë. Okay, o ka kënduar, o i ka rënë në instrumenti, nuk e di, a ka kërcyer. Po iki me ka një jullë univers. E konfirmon? Po. E konfirmoj. Dhe kemi 300 euro. Për Blerinën. Blerina, je ti vërtet ajo që të kanë dhënë dhuratë dhe ke një yllë në univers? E gjete! Yeah! Qojmë foton! Blerina Pashaj Star, në vitin 2022, kushte ka bërë këtë dhurat? Dhuratën më ka bërë vllai im, i cili jeton në Amerikë. Aha, wow! Po, dhe gjendet pranë arushës së vogël. Ti e shef kur del natën? Po, në përmjet koordinatave e gjej dhe e shof. Qa thua? Po. Sa qef, do dojtë kështë një yllë? Kush nuk do donë të? Si do e vje emri? Apo së tregojt a jemri? Si do e vje a jemri? Shi... A jemri? Emri... Okej. Nuk e pëmë në pozit, arsjeni... Kështë që ndrojmë vetëm të yllë. Okej, që ndrojmë të yllë. Shkon Blerina dhe vjeni pa njohri me numrin 5. Mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Quhem Aleksandër Budane, 41 vjeç, nga Elbasani. Aleksandri, 41 vjeç, nga Elbasani. Ke dy takime nga afër dhe dy ndihma përsëri me 3 të dhënat. Unë po zgjedh takim nga afër. Takimin nga afër. E takojmë Aleksandrin.
të jetë ose rekonstruktor vilash, mm-hmm. ose zrugthtar. Të dyja jam prometim, të dyja për eci. Atere, unë jam me rekonstruktor vilash. Rekonstruktor vilash? Po. Aleksandri. Okej. Okay. Ta konfirmoj? Si të duash. €800. 1100 ose 300. Aleksandri, jeni ju rekonstruktor vilash po apo jo? Vjet keq, jo. Jo. Okay. Këtë Aleksandri në fundin e ti, kanë mbetur 2500, 700 dhe 500 euro. Kemi para, kemi, yeah. kemi akoma. Simi keq akoma. Nuk kemi keq. No. Vjeni panjori me numërin 6. Mirë se vjeni. Mirë se vjeta. Ju lutem prezantoni. Unë jam Petrit Velia, 40 vjeç, vim nga Tirana. Petriti, 40 vjeç, vjen nga Tirana. Okej. Okay. Pa mi shpërnda pak. Jam kureshtar. Mi shpërnda pak identitetet si mendon. Për shembull, për pesën the që është çfarë the? Është rekonstruktor vilash, thash për shembull. Po. Dhe nuk ishte. Jo, nuk ishte. Për Oltën the? Thash, duke me më qërë. The që uthton me motor? Po, uthton me motor. Dhe nuk ishte? Sigurisht, jo. Për numërin 2 the? Thash fotograf? Dhe nuk ishte? Ja, nuk ishte as fotografi. Atëre do të thot që janë identitetet të ndryshme dhe po të ndimojmë pak që kuftoj. Nëse do të rivendosësh identitetet të tjera... Pa tjetë që do të rivendosë, po unë preferoj të përdor një nga të dhënat të shqip. Ndimën me tre të dhënë. Urdhroni, zoti Petrit. Më pëlqen natyra, të ustoj. Pëlqen edhe kafshët. Aha. Edhe në qofë se ndjek regullet e caktuara, çdo gjë shkon për mrekulli. Atër, unë do shkoj direkt me fotograf. Fotograf? Po. Publiku, të dëgjojmë logjikën e Arsielit. Fotograf sepse zotëria përmendi natyrën, përmendi kafshët dhe një person që edhe unë e dua natyrën e kafshët dhe besoj se ajo intuita më shkonte e pjesa e fotografisë që ti fotografon ban ashtu si bëjë vetë dhe besoj se mund të jetë fotograf. Në momentin që thotë që nëse ndjek rregulla të caktuara, nuk ka asnjë problem. Rregulla të caktuara. Pra, me qëfar kanë të bëjnë regullat e caktuara? U thonë me motor. U thonë me motor? Po. Nëse ndjek regullat e caktuara, më pas nuk ka asnjë problem. U thonë me motor. E konfirmon? Po. E konfirmon. 2500 euro. Shega... A? Shega pak. Shega do gjatë. U bën 2800. Atëre, unë do të lëkë të këtu për një moment. Titi, e jam e mua se unë thash që kush është me motor, do t'i javi motorit dhe unë do të bëjmë pasajer. Hajde i dashur, po do më këthesh prapore. Urdhëroni. Ok. Publicitet. Ja ku jemi, ja me titin, 2800 euro, e sa vlen identitetit, për 2800 euro, Arsiel, nuk do vim drejteje me motor, mos ki frik, por në fund të muzikës, do të marim vesh nëse do të ndizet këj motor apo jo, do t'i api motorit apo jo? Pa tjetër. Thank you.
Më vjen keq, nuk jam unë. As motori nuk ndezë. Wow. Hajde zbrit prej këtu tani. Thank you, thank you. Opa, na që. A, mund të shkosh në vëndin tëndë. As ti, as Olta nuk jep një të motorit. Po kush je? Vjen e banjora me numri 7. Mirë se vjen, mirë se vjen. Ja ta marim të dhe ta qojmë këtu. Jemi në kuotën 0. Arsil, kur ishe në shtëpi, i gjeje këto? Apo? Me raste, po kur ihe nga shtëpia, mendon dhe pak më gjak ftohtë dhe edhe i gjem shumicën. Po këtu është emocioni dhe prapë se prapë nuk e kam mund shpresa do vazhdojmë akoma. Po se ke dhe 1.200 euro. Kemi dhe opsione tjera. Ju lutem prezentoni. Jam Mirela Zalla nga Tirana, 37 vjeç. 37 vjeç. Mirela Zalla nga Tirana. Cili është identiteti i Mirelës? Kemi dhe një takim nga afër, ke edhe 1 me 3 të dhënat. Ose me dhënat un kam edhe një. Po, ke edhe një shans. Kam tjetër. Një shans tjetër. Oj provon tani, oj provon në fund. Do ta lësh tani apo? Un po zgjedh takimin nga afër. Takimin nga afër. Shkojmë tek Mirela. Duart e Mirelës, edhe nga ana tjetër. Okej, okay, e mora mesazhin. E mora mesazhin? Çfarë është? Ta them që këtu, e? Fotografe. Po nga e more, ti nga e kuptove nga duar? Por, është kombinuar, dhe vëdhën, ka një paraqitje shumë bukur edhe shumë kombinuar edhe me ngjyrën. Qiko, që është e bukur kjo është? Jo, flasë. Ti ke parë Mirelën tek Music and Beauty, se përsa duket nuk e ke ndjekur Music and Beauty. Mund ta kem parë, por... është një nga finalistet e Music and Beauty, me duar dhe arta. Edhe prandaj më erdhi... Se pashë i kombinim perfekt me ngjyrat, me normal. Aparencen edhe vetë zonja pa dizutim që është, që jam ose te fotografë, ose tek, ose ka qenë te koncerti 50 Cent. Të duket? Po, ose se po. Po qëndroj brënda pjesës festivalit, pjesa e... Brënda, ty janë, ty, brënda. Po, ta jo fushme qëndroj akoma. Do shkojmë atje? Shkojmë. Atëherë, përfundimisht, Mirela Jon. Unë jam të festivali folklorik Itali. Tek festivali folklorik në Itali. E konfirmon? E konfirmoj, tje si tjetë, unë da konfirmoj. Edhe njerë, zdore. Zdashka. Mos do të ndrosh. Atëherë, po eci me, po eci me fotografë. Po eci, po eci. Me qëfar do ecësh? Po eci me... Do eci me ka qenë të koncerti 50 Cent. Okej, okay. Konfirmo. Ta shi, përse së punon gjo apo jo? Po këtë ju? Jo! Së qyrë! 700 euro! Edhe kjo mi shega, si ega... Edhe kjo mirë shega. Po! Për 700 euro, Mirela, jeti ajo që ke qënë të koncerti 50 Cent. Më vjen kesh, nuk kam qënë. Nuk pasë e qëna se koncerti. Së pasë e qëna se koncerti. Au, vjene për një ura me numrin 8, shansi fundit. Mirë se vjen, mirë se vjen. Ju lutem prezentoni. Simela Jonuzi, 19 vjeç, nga Tirana. Tani, ka diçka, unë këtu nuk do mendohem dy herë, do zgjedh ndihmën e të dhënave. Normal. Tre të dhënat e tua. Okej. Sekreti i suksesit është puna në grup, më pëlqen muzika dhe make-upi. E shi, me këto dy, me këto treja që dha vajza, ja.
Një vlen. Jo, e di që vlen një, por nuk kanë lidhje ato dy tjera të fare. Okej. Okay. Sepse edhe një zdrukthareje mund t'i pëlqejë make-upi, mund t'i pëlqejë muzika, nuk ka të bëj fare. Por Chelsea suksesit është puna në grup. Çfarë lidhet? Dëshi, nëse është puna në grup, atëherë pjesa e fotografit s'ka shans. Ja. 50 Cent koncert s'ka shans. Ja. U thonë motor e thamë. Ja. Disa herë s'ka shans. Rysë Kor Village është thjesht profesion që pa. Atëherë është ose festivali? Pa. Sa e lidhet me punën në grup ose ose un po ikim me festivalin. Po pse? Do. Nuk e alternativ tjetër? Ko, pse? Dëshi, policë bashkiake. Ha. Armenia. Nuk të duket? Jo, nuk është puna, nuk duket, po edhe pak e re për moshën që ka. E ti thua 19 vjeç si Mela. Nuk policë bashkiake. S'mund të jetë policë bashkiake. Ka se si. Atëre, nëse nuk është si Mela policë bashkiake. Kush është? Besa të senë, po ike me... Pa puna në grup, është është po pra, punosh në grup. Të punosh në grup. Nuk ka lidhje. Atër unë, po pra, si është po e thosha, festivali puna në grup. Unë po ike me festivalin. Edhe rekonstruktori Vila është mund tishtë, se dhe normalisht Vila janë punë në grup, lidhe direk me punë në grup. Pa. Por është prapë se prapë po ike me festivalin folklorik, po qëndroj prapë të pjesa artit. E konfirma? Ju dhe thashtë që të festivali folklorik duhet mërë të pjesëve si këngëtare, apo jo? Atëherë, në festivalin folklorik mund të ishte një këngëtare. Mund të ishte. Mund të ishte një këngëtare, mund të ishte një instrumentiste. Edhe instrumentiste. Po, si kështu, në festivalin folklorik ti këndon, kërcen. Atëherë, po iki direkt me festivalin folklorik, se edhe nëse është këngëtare, po. Prap lidhet me punën grupa vërsisë ti tek individ, po edhe nëse është instrumentiste, prap edhe pjesa muzikës bëhet me grupin instrumentash, kështu që okay. Logjikisht mbi iki me festivalin edhe ta mbaj edhe nëse nuk vjetë prap, se nuk është problem, unë po eci me festivalin. Me festivalin? Po. E konfirmon? E konfirmoj. Nuk do! Prap zash e ke? Wow! A të jetë një shenjë, thua kjo? Unë të përmendosh edhe shpar. Festival faturin. Ore zdeshi. Se unë tani nuk i di rregullat, kur i bie dhe e prek atë quhet konfirmim apo kur bëhet jeshile? Kur bëhet jeshile është konfirmim. A kur bëhet jeshile tani? Mirë. Ajo është shenja. Okej. Okay. Edhe gjithmonë më thonë dhe më shkruaj në Instagram. Ti Arditi i ndihmon lojtarët. Unë nuk i ndihmoj, unë thjesht i ndihmoj. Atëherë si Mela, përfundimisht ka identitet. Tashi, për disa shenja, thaj që kjo nuk u bë jeshile, thaj që festivali nuk qera. Aha. Dhe po kaloi. Mo thëm ka qenë të koncerti 50 Cent. Këta po thëmë. A të thua? Po. Tashi, isha Allah në bëjt jeshile, brap. Se di? Jo, su bë. Këtë. Tashi, u bë jeshile. Dhe 500 euro e dini. Për 500 euro si Mela jeti ajo që ke qenë tek 50 Cent në koncert ose edhe tek festivali folklorik në Itali. Për e të parja dy alternativa. Nëse jetë tek njëra prej tyre, thuaj e që ti marim këto 500 euro. Nëse jo, nuk kam që bëj. Po apo jo? Jo, më vjen keq, nuk jam. As tek njëra, as tjetra. As tek njëra, as tek tjetra. Po, është ajo... Puna, puna në grup, puna, puna. Cili është identitet yt? Po, puna në grup vetëm te policia, po pra policia... Po, s'mund tjetë policia, jo. E, pra, cili është identitet yt e dashur? Policia bashkiake. Ti kusta merë meja, dalin, po. Ti kusta merë meja. Shojnë foton e Simele, si a ku është Simele? Simele!
Në fund drejtën, kjo ka qenë një enigmat më të pabesueshme edhe më të vështira, edhe kur e kam parë emisionin ka televizori. Aha. Së më merrte me akur që do ishte për shkak të moshës. Për shkak të moshës. Po e lam edhe në fund, nuk ta vum edhe tek ndonjë nga këto. Për shembull, numri 6. Po. A? Cili është identiteti yt? Rikonstruktor Vilash. Rikonstruktor Vilash. Dhe aty ku ishte edhe papritura. Dhe në fund të ditës Rikonstruktor Vilash mund ta kishe gjetur sepse po të kisha vënë Mirelën numrin 7. Cili është identiteti yt, Mirela? Udhtoj me motor. Mirela udhton me motor. Ja ku është Mirela. Dërkohë që unë për zotrin që isha rikonstruktor vilash, unë thash për zotrin përpara që ishte dhe doli. Dhe në fakt numri 5, cili është identiteti juaj? Fotograf. Fotograf, ja dhe fotoja Aleksandrit. Ja ku është Aleksandri. Ka mbetur numri 1, 2 dhe 3. Ka mbetur festivali folklorik 50 Cent dhe zdrukthtar. Kush është zdrukthtari? Numri? Ta shi sigurisht zotria ti. Numri 2. Numri 2. Alfred, jeni ju zdrukthtari? Po, unë jam zdrukthtari. Ja, dhe foto e Alfredit. Për festivalin folklorik dihet kush ka qenë? Kush ka qenë festivalin folklorik? Olta. Nderuara patjetër. Olta ke qenë në festivalin folklorik? Unë mund të kisha qenë, po kam qenë te koncerti 50 Centit. Shojmë video në Olta Bokës. Ja ku është. Ja dhe Olta. Atere. A gjimi arsujem se për kontare mi të thashë më të këtë qenë të 50 Cent në koncert, sëpse unë bëra dalimin me disë dy zhaneve të muzikës që përfajsojnë. Aha. Enderuara ka muzikë komplet tjetër. Mhm. Dhe shumë të pjesa ndjenjave shumë të bukur dhe 50 Cent është komplet nga ana tjetër, nuk kam mendje që mund të ishin përplasje. Dhe ajo që ne pam në video, duhet të kuptoni atëre. Imagjinoni një koncert gigant. Po. Ku në cilin stadium ishte? Kemi qenë në Milano. Në Milano. Po, në San Siro. Në San Siro. Pra sa vetë mund të ishin aty? Oh, mbi 50.000, 80.000 veta mund të kenë. Okej. Pra imagjinoni dhe kur këndon këngëtari, është edhe leduolli, kanë leduolle gigande, sepse njerëzit nuk shikojnë dot, ai që është në fund salonit nuk shikon dot, dhe një pjesë të mirë ndjek nga leduolli. Dhe kjo pamje që pam ne tani është nga leduolli. Dhe në qoftë se do ta japim edhe një herë, ju lutem. Ja. Shikoj, ky është leduolli gigant, ja, duket që është leduolli, dhe në leduollin e stadiumit ka dal vetë Olta Boka në leduoll të stadiumit. Olta, kur e pe veten tënde aty çfarë the? Jam kënaqur, më kam mbajtur gjatë për një 5 muaj të tjerë vetëm me ëndjesia. Shikoj, figura e artistit është komplekse. Pavarësisht se me ne flenë disa, si të themi, nota muzikore të ëmbla, kompleksiteti i artistit mbetet edhe tek shijimi i jetës për te një notë të ëmbël. E po, edhe që ti ishte këtë koncert në San Siro, në Aisa Pasha, zonë në shodhe me një qametë. Po, di gjo, ti, unë do të ftoj që të konkuroj edhe njërë tjetër, do ishte prapë Olta e ftuar, dhe cili do ishte identiteti saj? Që Olta do bëj koncert në Wembley, në stadiumin e Londrës, dhe 50 Cent, këtë dalë atje do me thënë shumë. Vetëm në ëndra ose në njëtë paralele. Atër, po t'ishe shumë mirë t'ishim, dhe më thënë t'ishtë t'itë, përvesh Oltës t'ishim edhe 50 Cent, këtu dhe ato t'a pysim, pasaj a ke qëndit e koncerti Oltë. Po pa tjetër, pa tjetër. Dhe numri 1, shojim video në tit. Ja ku është, ka marë pjesë në festivalin folklorik në Itali, duke kënduar dhe duke kërcyer. Ja ku është zoti Pren. Ne kemi qenë jo vetë në Itali, po kemi qenë në Greqi, në Austri, Gjermani, kemi në Kosovë, Macedoni,
Në lungjerin Gjirokastër dhe shpeti dhe në festival Gjirokastërs. Me si presim t'ju shikojmë atje. Këtohet kualifikimin. I dashur. Trishtimi madh për ne, gëzimi madh për arkën e televizionit Klan, je me zero pik, me zero lek, do me të. Se ato 300 që pëtova shpar? Se iku ajo? E papritur. Iku ajo, iku me të papritur, në prandaj thash që. E, kush ishe papritur, sa para ke grumbulluar, ikin ato. A ti mendove që kishe 300? E, mendova thash. A, ja. Atë në zolla pa i gjo. Jo, prit, po ti zodalesh pa gjithë, do na këndoj Olta Boka. A, pa të super. A të reftoj të vetme të panjorë që ke gjetur të vi këtu. Dhe më lejoni të ftoj në këngën e saj, aqër do të shioni tani, Olta Boka! Zara
ti. Sa më kishtë të munduar. Olta Boka. Faleminderit shumë. Olta Boka, në dhe këtë atmosferë fantastike. Faleminderit shumë. Më kishtë të munduar pa fund, pa fund, pa fund. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Faleminderit, sekundë. E kuptonë të... Olta, eja këtu të lutë, eja. Ta përja dhe më të vështirë këtë radhe. Edhe gjithë të panjorit, eja një këtu. Urdra. Tani, unë këtë nuk e bërë gjatë të prezentim që bërë ashpare, në fojnëza, për juve, sepse unë vërtet nuk fitova aty që mendova apo aty që prisja, por, pa i gjithë, kurse si nuk dola, sepse vetëm... Edhe do të tjetë një përshafim. Ti dole mirë fare. Sepse performansa live dhe shëve që ka rëndësi, se më shqipet edhe në televizor, pa i që live nuk delë kërë pa i gjithë. Atëre, keni një numër telefoni, shikojeni, jeni duke parë në këto momente në ekran, na shkruani. Ne duam shumë identitetet tuaja, ato të veçanta, të bukurat, si identiteti Mirelës. Atëre, Arsia. Ua, prapë, pasem pare, se ta mbyllën, prapë, unë gili me rakë dhe pjesa e bashkjake që nuk e gjeta. Mas, eja këtu, polici bashkjake, eja këtu. Me ty e ka gjithë kunjit. Sigur, sigur, për shumë të thoshte, është vetëm 3 vjetë me mave, direkt sepse puna në grupë që ju dhe dhatë vendima, ishte absolut vetëm moshë ishte që e unë. Vetëm moshë, ajo moshë ati thotë pamarsisht që puna në grupë dhe ishte... Po ishte fix pra të punë. Po pra, fix. Ta dha lokum. Lokum e dha, po... Por është kiti lokum i këtë, e kështë që... Kur nuk e sytë shikosh lokumi, në mirë të të bëhet. Dhe shonë... Okej, më të shkoni së bashku të këmotori. Të motori që... Okej, dhe me këtë pamje mbyllim të djelen shqiptare për sotë.